Dekoda e fundit e shekullit 20 ishte se për, për lirinë dhe pastaj edhe për pavarësinë e Kosovës, ku u kërkuzua më 17 shtator 2008. Për të folur për këtë dekod shumë të rëndësishme për historinë tonë, të ftuar e kam historionin Oktaj Hasoni. Oktaj faleminderit shumë që erdhe në studio. Faleminderit për ftesën. Oktaj, po fillojmë me një pyetje se a është herët me me trajtu luftën kur dihet se po bëhen 25 vjet, në që shorë bërë njështë e vjetë, është taj distanca që e, e para parashe historia, që me kalu një kohë që mos me ndiku pe për personalitetet që mujnë me kondë të kyqë në endë që në politikë që në, në pushtetet ndryshme. A është herët me full për e, këtë kohë? E, për luft, e, me thonë kështë nuk është herët me full kur për shkak se e, njerëzit duhet takim të qartë ato se që ka ka të të në vitet e në dhejta në, në Kosovë dhe po ashtu duhet të informohen për sakrificën që e kanë jepë njerëzit, e, bile edhe jetën e kanë jepë, do thotë, që na sot me gëzuar lirin dhe pavarësinë e këtij e këtij shteti, mirë po kur flasim në aspektin e, në aspektin shkencor, sigurisht që duhet me u e, si të themi, me pas parasysh parasysh disa e, disa rregulla historia para që duhet të kalojnë 25 uh, vite nga ngjarja për me fillu dhe me trajtu do të thotë uh, me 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 studiu çështjen uh, për cilën jemi duke kryer duke kryer uh, studime për tu bazuar do të bazu, thotë në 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 dokumente për shkak se edhe arkivat të cilat uh, japin informacione për një të, të caktuar do të thotë uh, edhe ato e kanë një limit kohor kur uh, ti mundesh mundesh me shku edhe me i shfrytëzu dokumentet që ata i kanë do të thotë në në ë uh, si them në në depot në depot e tyre e zakonisht kufizimi kohor është 25 mirë po jo çdo herë është 25 25 vjeç shembullai kemi ë uh, kemi dokumente të cilat e kalojnë këtë periudhë do të thotë nuk janë të hopura për publikun kalojnë 50 vite kalojnë 100 vite dhe pastaj uh, ato hopen për uh, për për publikun mirë po megjithatë nuk mendoj që është uh, që që nuk duhet me u, me u fol për luftën në Kosovë për shkak se njerëzit duhet ta ta dinë dhe ta njohin mirë do të thotë çmimin të, të, të cilën e kemi e kemi pagu për lirinë të cilën ekzojm, e gëzojm e gëzojm sot. Ushtrosti i Shqipërisë ku edhe pse kanë kaluar shumë vite ende nuk hopen dosjet e kohës komunizmit, dosjet e sigurisë. Po ju të gjitha, ju të gjitha për shkak se tash të kem vord nga politikat e nga politikat e shtetit dhe të thotë shteti e vlerëson cilat dokumente duhet të hapen dhe cilat dokumente duhet të qëndrojnë të mbyllura për për publikun, prandaj kemi edhe atu, ta quajmë këto ato terma të, të, të sekret, top sekret, do të thotë klasifikimi i dokumenteve bëhet mbi bazën mbi bazën e kësaj, mund ka rrosti me hulumtut dokumente ë që nga viti 1980 ni, që ndërlidhen me me çështjen e Kosovës dhe që kanë qenë top sekret, por nuk kanë qenë të çastshme për neve si si studius, mirë për në anën tjetër, ki shumë dokumentat tjerë, të po asoj periude, të cilat studiusit mënën me më shku, me i hulum tu, do të edhe me, me morë informacione për temën të cilën janë duke, duke studiu. Kjo do të thëtë më varët nga politikat të cilat i përcaktën, përcaktën a, tët, a, shtetit. A, a lejut me shkru nëse edhe kalën kjo ku, po që me thonë aktert kërësur, të asoj të atyri në gjore fisërik janë endën për shtetë, janë endën mm -hmm. politikë. Prandaj është edhe e preferueshme me kalun një një periudhë kohore për me umer me një ngjarje të caktuar, për shkak se uh, shumë bakter të cilët kanë qenë protagonistë aso ngjarje, do të thotë ende janë ende janë gjallë dhe uh, ta themi kështu më në pas, posë... ndikim jo ndikim po edhe ndikime po më në pas edhe uh, rol, do të thotë në në shkrimin e, e historisë nonën tjetër, uh, duhet më pas shumë kujdes, edhe kur shkruhet duhet me pas shumë uh, shumë kujdes. Unë thash thashë që uh, shambull përnolëm të këtë të lufta uh, do të më mësu për luftën mirë po do të më pas kujdes me detajet të cilat i trajtojmë. Pse do të më pas kujdes me detajet të cilat i trajtojmë? Për shkak se ë uh, njerëzit kanë jep familjar do të, të kemi shumë dëshmur, uh, të cilat do të thotë kanë vliju jetën e tyre për lirin për lirin tonë dhe ti kur shkruan në detaje për një eks atëra automatikisht uh, e prek e, në ndjenja familjen e, e, ati personi, e që pas taj kjo mundet me pos efekte, e, efekte ansore. Po. Pra ndërë du me pos kujdes, historioni në se cilën fjallë të cilën e qetë në lejder, du me pos kujdes edhe du me paramendu se si mundet me ndikua ajo, ajo fjallë të opinioni publik. Po, Për dalë të tema për që ka të konftu sëtë për këtë periudën 89-99, se ishen e këtu zhvillime, për 5-89 të skur të formullit dë këja, mm. në vitin 1999, kërve që bombardu Serbia dhe mm. e, ka orliria me dume qëshorë. Po kjo, per, kjo periud është derivati zhvillimeve që ndodhin edhe, e, edhe më herët, për përshkak se na kemi shumë momente kyqin në historinë e Kosovës, të cilat uh, mendoj që i japin një impakt në periudhën 1989-1990. Ata uh, tash mos ti përmendni të gjitha, mirë po të kthejna tek tek kjo periudhë vitin 1989, mendoj që është një vit uh, jo i mirë për për shqiptarët për shkak se suprimohet ajo autonomia të cilën ne e fituim në vitin 1974, kodër, pra në mars të vitit 1989 e kemi suprimimin e uh, në mënyrë të dhënshme të autonomisë uh, së Kosovës dhe Kosovës uh, Do thot, të thotë ju merren ato të drejta të cilat i fitoj do të në vitin 1970 74 ishte ky momenti kyçor ose ishte ky momenti kyç kur në Kosovë fillojnë ato lëvizjet formimi partive partive politike dhe veprimet konkrete për një e, për një republikë të Kosovës në kodër të do të për një përkrimin e një shteti të të Kosovës në vitin 90 të, të përmende do të thotë krimin e LDK-s, mirë po nuk ka qenë vetëm vetëm, vetëm LDK-ja, por shkak se kanë ekzistuar pastaj janë padyshim LDK është partia por, por e parë, mirë po pastaj formuan edhe parti të tjera, të cilat gjatë viteve të ndëjta, dikush më shumë e dikush më pak, e jep një kontribut kohë të veçantë në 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 në, në krimin e shtetit, shtetit të krimin e shtetit të Kosovës. E, I përmendë disa parti ose rrymë politike që kanë dallu, se atë janë dallimet kryesore dhe a mendoni se ë dallimet ë do të thonë mendim se çysh me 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 orë deri te liria që një unë këra ka përfacur rezistencën, pa të që i këra rezistencën të armatosur me një farëfurme, mm. e kanë dëmëtu lirin, do me thonë, e kanë dëmëtu në atë aspektin që e kanë vënu lirin, në uh, në gjithë unitetit, a, a është, do me thonë, është dëmëtemi e vënes, a është vënes e liris me një farë forme? Tek zhvillimet për gjatë historisë du të me pos parasysh edhe një element shumë të rëndësishëm faktorin ndërkomtar. Për shkak se pa përkrojnë ndërkomtare, ju e dinit që edhe që e Kosovës dhe të tëtë nuk du të afitën të, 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 të atë epilogun final në vitin 2008 pro krimin e këti shtetit të cilën e të, të cilën e gëzojmë e gëzojmë sëtë. Mendej që divergjensat janë të mira, për shkak se të dy krahët në fund të ditës mendoj që e kanë pas një qëllim final krimi e një shteti, krimi në shtetin e Kosovës i cili ju e dini që në vitin 1990 edhe themelohet ajo Republika Republika Kosovës, e cila fatkeqësisht nuk ka për që nuk ka vetëm pp... prej Shqipërisë. Po, nuk ka për kroje do të thotë nga nga fakturi, nga fakturi ndërkombëtar. E tash na fakturi kemi edhe më vonë, do të thotë në vitin 1997, të cilët deklaruan grupi i kontaktit, thaksen që na as nuk kemi për uh, prishjen e në, e Jugosllavis, mirë po as nuk kemi për uajtjen e kësaj status quo e cila po ndodhet në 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 Jugosllavi andaj këtu divergjenca nuk mendoj që edhe e kanë e kanë vonu ta quaj kështu epilogun epilogun final mirë po i kanë bu i kanë bu mirë çështjes së së Kosovës për shkak se e kanë e kanë shpërfaqë tek tek faktorin ndërkombëtar kërkesën reale e, të cilën e dën do të thotë të cilën e dën populli i i Kosovës dikush në mënyrë pacësore e dikush në mënyrë pak më ta quajmë kështu me një violencë aktive. Po, si shihet rezistenca jo violente e vitit 90, të cilat janë pikat e saj të forta edhe dëbta nëse mund na më çojt kushtimisht. Po kjo kjo lëvizje përfaqësohet ju edheni nga e, Lida demokratike Kosovës, konkretisht nga presidenti uh, Ibrahim Rugova, që në në arenën ndërkombëtare nisi uh, shqiptarëve të e, të Kosovës, Mendoj që ky e ka jap një kontribut të veçantë në këtë në këtë pikë, për shkak se ka arritë me si të them, ka arritë që para opinionit ndërkombëtar edhe me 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 tregu se çka po ndodh realisht në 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 Kosovë. Kjo i ka uh, onët pozitive, për shkak se populli uh, populli i shqiptarë i Kosovës do të thotë tek fakturë ndërkomtarë është shfoqë si një pubull i cilje dën lirin dhe dën shkëputjen prej, prej Sërbis, pro me një fjole dën pavarsin nga, nga, e, nga Sërbia, mirë po në tjetër e, është edhe ona, ona negative përshkak se, pse, përshkak se vazhdimisht që nga viti 1990 dhe dhe në vitin 1999 99, ka posë shumë mëhem të të drejtave të shqiptarve në, në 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 Kosovë, shembull e kimi largimet prej prej punës në fillim të viteve të të nodhëta, tendencën që më imponu plan programet serbe në shkollat në shkollat shqipe, largimin e studentëve Shqiptarë nga nga nga, nga shkollat, nga nga universitetet. Do thot so e ka pozitive për shkak se populli shqiptar është shpërfaqësi një popull i cili nuk dën si të themi nuk do të përshkallëzim citotës, por është përfaqësuar nga nga rruguva kjo kjo ide në anën tjetër ka pasur edhe anën negative për shkak se e, nuk ka pasur ndonjë ndryshim, ndryshim konkret për jetën e qytetarëve të të Kosovës. Shembull në vitin 1996 për me demonstru këto, i kim një, një marveshje, që ndryshë që ujtë si marveshja për arsimin, mbi bozën e cilës, do të studentët dhe nëzënës i shqiptarë do duhet të këtheshin në ambjentet shkollore të tyre, të mirë po kjo nuk, kjo nuk ndullë, dhe nëse në nëshkruhet marveshja prapë shqiptarë dhe të të mbesin, mbesin rrugve ose mbesin në ato shtëpi shkollat, të cilat do të të mendoj që e jepin një kontribut shumë të madhë për emancipimin e shqiptarëve gjatë viteve të në dhejta, për shkak se për kunder fakti që sitota ka qenë ju e mirë në aspektin politik, këtu është të bi e kam bojt gjollat i denë, i den që duhet me punu dhe me u pavarësu prej, me u largu, me u shkëput prej, prej sërbis. Edhe pse e tsejke, i cejke, i cejke divergjensat, pse ko ka qëmë divergjensat dhe ku bërujnë ato? Pe ku të derivujnë që, që me, me u formu këtu dy kra, dy kra që kushtimisht janë konë në, në të aspektin që zgjidhjen për lirin e Kosovës e kanë posë në dryshme prej njona tjetërës. Po shë që, ta shtë në pejap mendimin të këtu. Rrugova ka qenë në kontakt me, e, me ndërkom të ortë. Nonën tjetër, uh, tjetër, ka qenë, si të themë, kontakt direkt me e, me popullin edhe ka po gjendjen me po qytetort, e, qytetort, të cilën po ballafaqohen qytetarët qytetarët shqiptar të Kosovës do të thotë në vitet e në vitet e 90-ta në, në Prishtinë atë periudhë është do të thotë fuqia e një polici serb ka qenë ka qenë e, e jashtëzakonshme. Prandaj edhe kanë lind këtu këtu divergjenca. Në e tjetër ke pas popullin që si të them, është ballafaquar me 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 agresion të vazhdueshëm prej prej policisë serbe. Mirpo në anën tjetër ke pas një një përfaqësues i cili e ka ditë që në rast se ose ka pretendu që në rast se ndonë dhe një levizje e armatusur nga populli, atër mundet me, me eskalu situata dhe shqiptarët me u përsekutu dhe tëtë të të nga, e, nga, nga policia, nga policia e, serbe dhe pastaj Kosova më u shpëpullu nga, e, nga shqiptarët. Mendoj që të dy krahët, të dy krahët, me gjitha të ka një rëllë të, të veçant në, në pavarsin e dhe në shlirimin e, e vendit, pa qenë ndërkombëtarizimi i çështjes shqiptare pa e njohur të butë asaj çka po ndodh në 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 Kosovë nuk mendoj që kish ort që kish ort pavarësia dhe në anën tjetër pa qenë lëvizja e popullit për çlirim, pa qenë ideja dhe pa qenë kërkesa e popullit për më ushtiru nga nga Serbia, nuk do ta kishim do të thotë pavarësinë dhe çlirimin prej, prej okupatorit. Shumë pretendojnë se u çuke është derivim i LPK-s në një farë forme. se shumë anëtor të kanë qenë, kanë qenë LPK po dihet që për shemb grupi i Llopit dhe grupi Drenicës në fillim të vitit 90-ave që kanë shkuar me miratimin e LDK-s për uh, trajnim ushtarok në Shqipëri ku ndodha ja thymja e madhe mes dy grupeve pasi po e shohim që në fillim veç kanë bashkëpunuar njëra me tjetrën uh, po nuk mendoj që ka një thymje të të madhe për shkak se të dy të dy, ose nuk duhet më u paraqit si thymje, se thymje e modhe, sepse të dyja grupet i kemi shambull në, në Rambuje, kur edhe ndodh konferenca e Rambujes, e kemi Me edhe... Në gjithë se janë, janë kërcnu grupi u që, që janë shku në Rambuje, edhe ka posë më spajtime për e aty që kanë bitë këto. Po të ashtë ka posë më spajtime edhe nga partit politike tjera. Shambull dhe moqi thë që e, nuk duhet të nënshruet marveshja e Rambujes, për shkak se e, po ju vendosen pro treja tash nëse pe citoj sakt po ju vendosen pro treja do të thot do të thot Kosovës mirë po prapse prap edhe për facuste kët rast Ibrahim Rugovën edhe Hashim Thoshin të dytë të kemi në në Rambujë dhe dy kontri... të japin një kontribut që ndodh atje do të thotë pastaj intervenimin e e NATO-s që si rezultat final e kemi e kemi çlirimin e Kosovës A me nënë se protestat e të nëtë të shtotës janë kona e këthejsa modhe që kanë këthy diskursin pe i kësa rezistencës pasësore në rezistencë në në demonstru se kështë? Protestat e vitit një me nënë që nëtë të shtotë e jepi një kontribut të jash zakon shumë në shpërfoqen e asoj se që ka po kërkan populli. Do të të, të ideja e njësës së protestave, ka qenë me bu një protest për mes të cilës na du me u rikëthimi. kërkesa kërësore ka qenë rikëthimi i studentve në, në hapsirat dhe në lokalit e universitetit të, universitet të, të Prishtinës. Me këti dhe dhe me këtë objektiv ka njës, ka njës protesta. Mirë po masovizimi protestës, pa dushim që është një, një loj, me thonë kështë, është një loj të regusi, se që ka përkërkën të populli populli i, Kosovës, populli i Kosovës në atë në atë uh, ishte ngupur nga uh, ta quajmë kështu nga ajo dhuna që po uh, ushtronte sistematikisht regjimi uh, regjimi serb dhe dëshiron të thot një zgjidhje konkrete për për situatën në uh, në Kosovë, në përmendja marrëveshjen për arsim të vitit 1996, në shkruhet mirë po nuk ka uh, që si themi uh, nuk nuk zbatohet. prandaj edhe uh, shqiptarët pra uh, do të thotë studentët në atë ku uh, kërkuin diçka konkrete e cila do ta zgjidhte statusin uh, ta shohim kështu ka nis për për universitetin mirë po në fund sigurisht që ka jap një më thon kështu një një ka qenë një tregus se çka po kërkonte realisht publiku kosovës a uh, cili kon roli i i grua si studentëve mm -hmm. në këtë protestë, pasi që e di që e keni e keni trajtuar këtë temë. Realizimi i protestës së vitit 1997 ka qenë i menduar në në detoje. Do të thëtë, ju rasisht e kem një, një numër të malë të pjesmarzve student, po flasë, në këtë, në këtë protest. Për këtë protest kanë qenë të, kanë qenë të njoftuar të gjithë. Do të thëtë, partit politike, mediat, shëqotat e ndryshme, organizatat e ndryshme, ka qenë informuar faktorin dërgëmtori, cili vazhdimisht ka qenë në kontakt me studentët, që nga fillimi që nga periudha para fillimit të protestës e pas përfundimit të protestës do të thotë ndërkombëtarët i kemi pas vazhdimisht në kontakt me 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 studentët dhe jo rastësisht masovizimi e, i kësaj proteste nuk ka ndodhur do të thotë nuk ka ardhur aty për aty por ka orë si rrjedhuj e një pune të madhe e cila është zhvilluar që nga shkurt i vitit 1997 deri në në fund të shtatorit të vitit 1997 edhe gruaja ë shqiptare ka jap një kontribut të veçantë në këtë në këtë në këtë protest. Grot në këtë protest i Jim duke jap kontribut në pothuajse të gjitha të gjitha fushat e e organizimit, varësisht nga profili që ato e kanë pos. Për shembull ne kemi uh, Ramzi Shahinin e cila uh, ka qenë një ose gjuhës gjuhës gjermane dhe për kthen një prej fjalimeve të të udhëheqësve të studentëve në protestën e listës së në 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 Prishtinë nga gjuha shqipe në gjuhën në gjuhën gjermane. Mandej e kemi Mimuza Bujupin, e cila ka qenë në Fakultetin e Arkitekturës, nëse nuk nuk gaboj, uh, gaboj, jep një kontribut të veçantë në uh, krimin aty pankortave të cilat janë shfoq në protestën e vitin 1997. Pro, varsisht nga profili që ato kanë qenë duke studiu, kontributit të në ka qenë atë fush, kemi shumë gra nga fakulteti mjekësis, që angazhuan për me jep ndimën e por në rrasë se ndë një student lëndua dhe të të gjat, gjatë, gjatë, gjatë demonstrotave. O, kontributit të ne ka qenë një arzakonëshëm dhe varsisht nga fushat të cilën ato i kanë, këtë cilë ato i kanë odhën. Mandej, i kemi gratë po ashtu, në atë konu ka posë rjetët e sociale dhe komunikimi ka qenë shumë ma i fështirë se sonë në, në ditët e sëtëshme, ndërso policia serbe në atë, atë, atë periudë i ka ndalu më roll grot se so, se so burat, dhe të të grot kanë një viz më lërshëm në, në, në qytet qovë ditën qovë notën se so burat. Andaj, në këtë kët drejtim ato kan, nuk, ka, ka njep o. Oh. kontribut në ë si them në shpërndarjen e mesazheve mes grupeve punuesen për për realizimin e protestës së vitit 1997 sepse nuk kanë qenë objekti kontrollit, nëse më i më çuhet kështu, A. nga policia, nga policia serbe. Edhe kjo është një kontribut i jashtëzakonshëm për shkak se atu kanë përqur mesazhe për organizimin eksoj, eksoj protiste, e kësaj e kësaj proteste, etj, etj, burrat nuk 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 kanë mujtë me bukë këto për shkak se kanë qenë gjithmonë kanë qenë në në dhe në në lupën e policisë policisë sërbës, sepse policia ka qenë e vedeshme se që ka do të ndohë dhe të thët me një në, Prishtinë, Prishtim për shkak se protesta ka qenë e, si të dhejme, ka qenë publikisht e thirur që do të ndohë dhe dhe të thët në atë në atë dotë A kam po studentët mbështetje institucionale, pasi e kem e kem e upsatups e rektorin ish rektori në Jupës Atovës, i Sule Merpishës, uh -huh. që do të thotë që u konë bështetje institucionit, në në titër kriministri sëtëm që u konë njëri prej student dhe kryesor atë, e, organizator, thotë që nuk e kam posë në bështetje në rrugovës në një takim me to që e në konë bashkë. Kjo që është tje, interesant dhe pak me, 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 me diskutu, ajo që ka dhëtë me, me, me thonë është që statu ufëci për kërolë, i përkro protestat, bile është pjesë e kshilit uh, organizativ të, të protestave, uh, ka posë presion uh, edhe rekturi, dhe të tëtë, si të themi, mirë po edhe studentët që mos me realizu kët, këtë protest, edhe presion i ka orë nga edhe nga edhe nga ndërkombëtorët. Uh, në aspektin institucional, institucional, s'po Rugova rrugova publikisht ka qenë një me studentëve dhe mes mes rrugëve që mos me i të paktën mos me i uh, mos me dol publikisht dhe me i uh, si të them me i të uh, këllu, mos, mos me i përkro uh, protestat për shkak se do të thotë nëse do të rruguva me një deklaratë të tillë atë sigurisht që impakti i tij në vide, në vitin 19 në Kosovë ka qenë ka qenë i i jashtëzakonshëm mirë po në një emision në fund të të shtaturit, a i veqe bën këto, po prapë se prapë nuk ka rrinë me morë, si të themë, vëmendin, vë e durë dhe në menit të ture kim në numër të matë të, të studentve që, që, që protestojnë. Ajo që ka përdu me thunë është që qëndrimi rrugës ka qenë dhe të të të, të ju pëse, nuk ka doshë në dështami përkro kërkisat e, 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 e studentve, Mirë po, edhe fakti unë ka qenë i reshtuar në atë, drejtim që nuk dhëtë me ndodhë protesta, për shkak se nëse ndodhë, egzistën mundësia që me eskalu dhe pastaj policia serbe me me ndërhy brutalisht ndaj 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 studentëve. Do thotë e protesta është cilësuar si një protesta në kanë cilësuar më mirë me çujt kanë menduar që mund të mekon si pretekst e policisë serbe për me ndërhy tek dhe për me për me bëu dhun ndaj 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 studentëve. Andaj so për i përket Albinit, ai ka qenë uni prej organizatorëve të të protestës së vitit 1990 në të shtot, jo në fillim, në shkurt të vitit 1997, pak, mavun. vjen pak vjen më vonë në në grupin e po në, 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 grupin e Bujar Dogulli, Muhamet Movraj, Driton Lojçi, ë një numër i madh e studentëve më vonë Saliu është no. shumë shumë studentë studentë të tjerë Albini vjen më vonë mirë po kontributi i është i arzëqënshëm pse është i arzëqënur për shkak se është njësi gjuës, një si gjuhës angleze dhe flet goxhamir e flet edhe në atë periudhë goxhamir juan juan angleze dhe do të thotë jep një kontribut kështë të rëndësishëm në ato deklaratat, pastaj edhe në komunikim me, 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 me ndërkomtarët, dhe të të e jep një kontribut kështë të rëndësishëm dhe ju rastështë pas kemi në atë vijen e por të, të, të studentve protestus me një të të urnimin në të Po, pas vjen edhe masivizimi u që kësë, e dim që maheret kanë qenë aksionit ndryshme që u Zahir pajazitit, Adrian Krasnicit, e tjerëve, por masivizimi është mas protestës në ato Kur mendoni se masivizohet me me të mëdha kështu UÇK-ja. Para se më dolte kjo, mbeta bësh me ju edhe një informacion, një numër i madh i grove do të, të sulmuan fizikisht, dhunuan fizikisht do të thotë gjatë protestës së vitit 1997, janë diku 62 gro, të cilat bën prej dhunës nga policia, policia serbe. Uh, gruja më e vjetër e cila dhunohet fizikisht në këtë protestë është ë ka moshën 15 vjet, vjet ndërsa më e vjetra është 62, 62 uh, vjeçë. Ndërsa soi përkët masovizimit të të UÇK-s, ju e dini që penën të urit të vitit 1997 ne kemi edhe uh, dolim. publikisht do të dalim publike të uh, të uçk dhe populli e din që uh, e din ku është adresa. Do të thotë që nga ajo periudhë adresa ka qenë pa. Në sumsit në, në të, të, të Laushës po. Populli e ka ditë ku është ku është adresa, edhe ka nisë me përkro, sepse ka po që uh, aksionet të cilat për ndërmer, janë aksionet e cilat dhe të tëtë uh, i kontribuin që është uh, që është jesë uh, uh, së, Kosovës. Më ndëj, uh, kjo dolja publike, mendoj ndëj që e ka masovizu uh, e ka masovizu që kënë. Uh, Dere në atë ku, nuk u ditë në mosat gjera se kush janë. Mirë po pas vitin 1977 që ka dalë publikisht dhe kjo pastaj i ka jap mundësi popullit që më shkuën dhe më përkro ë duke u rreshtu në anën e tyre me përkrokët ushtri për më shëru për më shëru vendin vendin e tyre shumë student do të me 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 potencuar që shumë student kanë kontribuar në këtë në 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 UÇK në ushtrim shërimtarë të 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 Kosovës shumë studentë dhe kanë rënë kanë rënë dëshmuar. Kanë rënë kanë do të thotë në në, në, në luftën e në luftën e fundit. Po deri në vitin 98 kur ndodhi dhe masakra jashtore ai, që edhe pështë, që e stërm masivizon kështë ë uh, që kë ndodhi kundër ta prit Serbia. Është sakt është sakt kjo, do të thotë ajo masakër edhe ajo e ka pa dyshim e ka ë një unik kontributeve më të pse populli fillon me përkrah do të thotë ushtrinë të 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 Kosovës. Çka çaj natën që me bombardu Serbinë, cilat janë çka e mushi mëne me një farforme. Kjo është çështje pak ë uh, lu pak më shumë do të thotë uh, diskutojmë. Ju dini që lufta në Kosovë në të të Kosovë, 98, 99, dhe të kani në të në të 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 aksioneve, betejave të ndryshme, masokrave, uh, të cilat pastaj e silendo e pelugun e final mirë po mendoj që një pikë kthese është masokra e çokut dhe dhe qysh me dhon foti që në Kosovë në atë periudh gjindet William Walker i cili e shemë sy të vet se çka po ndodh do të thotë në edhe çon që është krem ndaj njerëzimit sakt do të thotë e shesë çka po ndodh në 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 Kosov dhe pastaj raporton do të thotë për atë masokur që në të cilën humbën jetën 45 45 persona nga fshoti nga fshoti i Reçak e çu bur ajo masokru bu uh, rrug e bombardimeve të fillimisht të konferencës së Rambujës pastaj edhe bombardimeve të të NATO-s buta përndimure përpara Reçokut sigurisht që ka po dhe masokra tjera, mirë po një una pejmat për gjakshmeve, ka qenë edhe masokra sërbenicës në, në, në busnje, dhe fakturin ndërkomtor nuk ka qenë interesuar që të lejëj edhe një masokrë të përmosave të tila të ndudhë në një gjenocid të përmosave të sërbenicës të ndudhë në, në, në Kosovë, këtu e thëtë edhe diplomacia Amerikane. Andaj edhe uh, marvesha me ka qenë uh, mërë ose në nëshkruje ose pasoj. Në më falë, pasoj e do t'jen do tjen të, të mdoja. Reçoku i hop rrug rambujes, që i fillon punimet në, në shkurt, e që pas ta ju e të njëse që kanë dohët vina dhe bombardimet e, e natos, nga morsi i po ati vitit, kunder dhe të të furcave ushtarake sirbë. Në mërvejshë e rambujes, të më thot folë dështimit soj, ka orë mësë në nëshkrimin nga onëve Loshevicit, ka ordot bombardimi. Po ishte ke marrëveshje më e mirë që kanë mujtë me nxjerr uh, pjesëmarrësit e shqiptarë të Kosovës në Lombuji. Më e mira mundshme për kuën. Më e mira mundshme për unë mendoj që ka qenë më e mira e mundshme për kuën. Po. Sepse unë e përmenda në deklarot të grupit të kontaktit, në të cilën përshrinë do të të fuqit, fuqit e mdo plus Rusia, këtu, të cilët theksojnë që ne nuk jemi uh, për me status quo në në Jugosllavi. Mirë po nuk jemi as për prishin e Jugoslavis. Dhe të të kjoj bjend që me Republika e Kosovës është një realitet i largët. Nëse e lezojmë këtë këtë deklarot. Pra ndaj dhe vjen deklarota dhe më ku thët që delegacioni shqiptar nuk duhet të shkojë në në Rambuje sepse në kjo marrëveshje do të vendos pronga të reja të reja e, Kosovës. Kur nuk kanë Sulejman Çelimi që u kanë ka pasur një, po, një numër bile bile kimë deklaratën po, e uh, po ku i kërcënon ë që mos e nënshkruani po, se pastaj po tash do të sulmojm aeroplanat e juaja po si është oh. por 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 marrveshja e ambujes ka qenë në ndërkombëtare me garanci të fuqive të mëdha antaj delegacioni i Kosovës mu nuk e ka pos uh, garantues po informata si që ka ndodhëm mos në shkrimi jo vesh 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 të shkroj këto me morr me klasu shembull marrveshën e bjarësimin që përmenda të vitit 1996 të marrveshën në ambujes shembull garantus të marveshës e vitin 1996, është një organizatë humanitare nga Italia, shën e cila edhe inicion, edhe endërmjetësën marveshën bjarësimin, e që ajo në shrujt për nuk zbatëgut. Në anën tjetër, garantus për marveshën e rambujes kanë qenë fuqit e mdo, dhe Kosova ata i ka posë si garantus për për këtë për këtë nuk e nënshkruan, sepse uh, aty është një një nen ku kërkon largimin e trupave uh, serbe nga uh, nga Kosova dhe për me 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 po uh, me lexu do të, të kët nen me analizuar i bën që realisht dhe pastaj më fal i bën edhe shkruhet që forcat aleati duhet të hin në në Kosovë për me me siguru stabilitetin dhe paqen po, atëherë kjo i bën një pushtim klasik uh, do të të një të një, një shteti tjetër. Andaj edhe Miloševiçi nuk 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 e nën shumë pola kosovare. E nën shkruan dhe kjo i hop rrugën do të thotë bombardimeve të NATO-s që fillojnë në mars të vitit 1999. Në një pas luftës, në një pas i vjen liria, shkruan shumë libra për luftën, ku shumica prej librave janë shkruar pikërisht për ushtarët që kanë qenë pjesë mars në, usht, në ushtrinë shtrimtarë të Kosovës. Mm. Më që është keni e ngutje pa nevojshme, edhe a mund me kon referencial këto libra të shkruar më njëherë pas luftës. Referencial për historian. Aha. Këto më morët janë shumë të rëndësishme. Pavarësisht faktit që duhet më i morr me rezervë, uh, me rezervë shumë vloja, janë shumë të rëndësishme sepse tregojnë uh, mënyrën se çu është jetuar në në atë periudhë në në Kosovë, domethënë uh, me morrë e personave të të ndryshëm. Sigurisht që është mirë me i lexu, me i analizu dhe me i pa po, informacionet që që i japin, mirë po tjetër edhe ato informacionet duhet me i verifikuar dhe me i pa po se a janë të uh, a janë të sakta. Tash a janë gut, apo nuk janë gut, Kjo është çështje që ka lënë aspektin personal. Ata e kanë vlerësuar që është koha edhe edhe kanë shkru. Po më nën, po më nëja dëmton historinë kjo. A dëmton historinë? Po. A ja, kontribuojnë? këto në fakt kontribuojnë në histori. Mirë po dhëtë me i morë me rezerva se nuk janë shumë noja. Po, shumë ta, përse ta dhëtë me i morë me, me, me rezerva shumë noja. Dhe me i verifiku informacionit që i kanë, që i kanë siel autorit, autorit atë mirë po kontribuojnë për shkak se i jepi një informacion dhe të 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 cilë nuk më me gjetë, si të themë. Do shta në dokumentet diplomatike se si kanë jetu, se si janë ushqy shembul, ose se kanë kalu e kanë kalu ditën pro, jepin e jepin një loj pejsojë të jetës të sekuencave ditore të personave që kan, e kanë, e kanë përjetu dhe të këtë luftën në, në Kosovë mirë, po kur dolin në informacione të cilat si të them godosin data specifike ose momente specifike, atëherë sigurisht që do të më i verifikoj përmes dokumenteve se a janë të sakta apo nuk janë të sakta. A ka fillu mirë fillu me u trajtu kjo temë, se do thajina në vitin e 25 të liris, mm -hmm. a ka fillu me u trajtu kjo temë për e historianve, do më thonë me, me, shkru për këtë për ju? Uh, kanë shkru historian për, për këtë periud, mirë po në mendoj që duhet kohë do të shumë ku për shkak se duhet me u analizu uh, të gjithë aktorëve në këtë në në luftën në në Kosovë shumë buri, shumë arkiva nuk janë të hapura për uh, për publikun sidomos të të faktorit ndërkombëtar për shkak të aty në kufizimeve kohore ti mund të shkosh me ulëmtu disa dokumentat ti japin në shfrytëzim disa dokumentat nuk mundosh me me shfrytëzu dhe kjo nën në kupton që ulëmtimi jot mund të më, të më të qenë i uh, i, i mangët, mirë po për kunder kësoj, për kunder kësoj, me ndaj që prap duhet me u shkru për, për, për luftën e Kosovë në mënyrë që gjeneratat me pos, me pos të qartë se që ka ka ndu në vite dhe në dhejta në, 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 në Kosovë. A një pyjtjet fundit, jeni sekretar në departamentin e historisë, videve të fundit, së dhe mos këtë vetë karo numri i studentëve që aplikuin qëftë në departamentin e historisë, qoftë në departamentet tjera, në fakultetet tjera shëqërore. Si e sheni këtë fenomen, pse pëse me nëni që ka orë dhe i rinë këtë pikë? U menoj që kjo ka një numër të madhë të, të arsyje dhe të të ka arsyje të ndryshme për këtë, për këtë qështje. E para është në Kosovë e këzistu një numër i madhë i kolegjeve e, private të cilat për nga cilësia dhe të, të mendoj që ngecin në këtë në në fushën e në fushën e cilësisë, mirë po që uh, studentët fatkeqësisht po kanë më lehtë do të thotë në në profilet që ato po i uh, po ofrojnë. Uh, në anën tjetër ë në pa shumë profesioneve uh, tjera ka bërë që këto profesione të cilat kanë ekzistuar deri sot me u, uh, me u prek nga nga ky uh, nga ky fenomen, do të thotë trendi i i i profesioneve të reja këtu trendet e reja me me mor si të them interesimin e maturantëve po edhe edhe trinve jo vetëm në Kosovë mirë po në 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 kreet vendet e rajonit po edhe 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 të botës mendoj që historia është një një fushë e cila nuk shuhet as departamenti mirë pas po as fusha e studimit gjithmonë ka qenë atraktive edhe uh, vazhdon të si të them të ketë interesuar për historinë, nganjëherë më shumë nganjëherë nganjëherë më pak, mirë po fatkeqësisht ju vetëm departamenti i historisë mirë po krejt departamenti i Universitetit të Prishtinës ë uh, për shkak të këtyre arsyeve do të janë godit nga rënja e numrit të studentëve, pastaj edhe ndryshimet demografike, ju peshinit që jemi duke u përbol me një trend të ikjeve, të vazhdueshme nga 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 Kosova për rinj... një natalitet të saj. Të rinjet pel, vendin në kërkim të një të një jetë më të mirë, e që si të them, kjo e jep ndikimin në në krijt fushat e jetës jo vetëm në në shkencë. Kta i falëndeshëm që ki i pranishëm sot. Faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, mirë mbëjtje.